Up with People është një organizatë jo qeveritare e cila meseli është e vendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo ka nisur një projekt i cili mban pikërisht këtë emër, Up with People. Një projekt ky i cili ka bashkuar më shumë se 100 të rinj nga vende të ndryshme të botës, mbi 18 vende të ndryshme të botës, të cilët kanë pasur një udhtim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Evropë, në vendet si Gjermania, Belgjika, Danimarka, për të përfunduar më pas në Kosovë në disa ditë qëndrimi këtu të këtyre të rinjve, të cilët kanë bërë shkëmbimin e ideve, shkëmbimin e kulturave, shkëmbimin e mendimeve që ata kanë pasur për njëri tjetrit, dhe kësaj kanë krijuar një komunitet të cilët kanë thyer barierat që mund t'i kemi ne si shoqëri me vende të ndryshme të botës, sepse ata janë njohur me njëri tjetrin dhe kështu kanë krijuar një imazh, kanë krijuar një pamje krejtësisht tjetër të vendeve për cilat ata nuk kanë ditur shumë. E një pamje krejtësisht tjetër, një imazh i ri, është krijuar nëpërmjet këtyre të rinjve edhe për shtetin e Kosovës. Për një projekt i cili është vërtet kaq i rëndësishëm, është ndër që ne do të flasim sot. Dhe kemi kënaqësinë që me ne në studio kemi që na vjen nga Zvicra, dhe Geta Deva, e cila është bashkë-organizatore për Kosovë. Geta, faleminderit shumë që je këtu me ne. Faleminderit për ftesën. Atëherë, unë mundova pak a shumë të tregoj se çfarë është Up with People, por besoj që detajet rreth këtij projekti, rëndësisë së tij, më së miri mund të na i thoni ju, sepse ju jeni edhe pjesë e tij, apo jo. Geta, për shikuesit një serim, do të jetë edhe përkthyesja jonë sot, okay? So she's asking about the importance of Up with People. How did they manage to come to Kosovo? How did they establish the Up with People, and what do they do? Yeah. So first of all, thanks for having me here today. It's really exciting. So Up with People started in 1965, and the idea behind it is that there was a group of young people who was tired of seeing everyone around them being like, down with everything, and they wanted to bring up the spirit of their country. So that started in the US, and so that's why they wrote the chorus of the song Up with People, because they thought that young people could make a positive difference in the world. So that's how it started, and now it's still going around 53 years later, because we still believe that young people can go around and show in the world that we can do something positive. So the idea behind our organization is that we want to show young people that they can do something for their own community, and it doesn't matter how different we are, because as of now we're traveling with a group of 100 from 18 countries. We have so many different opinions, we come from different backgrounds, we're culturally different, and that we can still work together. So that's the main idea of our organization. Okay, Geta, do na e përkthej? Oh yeah, good luck. Pra, Up with People është një organizatë ndërkombëtare e cila ka cilin e saj në Denver të SBA-s. Është themeluar 53 vite më herët prej një grupi të njerëzve të cilët kanë dashur që me bashkimin e tyre dhe me krijimin e disa performancave apo kompozimeve që i kanë dashur me rrit nivelin e pozitivitetit dhe ndikimit të tyre në shoqëri. Prandaj edhe tash janë në Kosovë, kanë ardhur për herë të parë në Ballkan, kanë zgjedhur Kosovën si vendin e tyre që do të japin shfaqjen apo performancën e tyre. Janë mbi 100 të rinj prej 18 shteteve të ndryshme të botës, nga mosha 17 deri në moshën 29 vjeç, në mënyrë që ta shpërndajnë këtë mesazhin e paqes edhe në mënyrë që këto kultura të ndryshme të botës të ndërlidhen mes veti dhe të krijojnë diçka për komunitetin dhe për njerëzit të cilët vetë janë dëshmitar të performancës Up with People. E përmenda dhe në fillim të këtij takimi tonë që udhëtimi i këtyre të rinjve nga 18 vende të botës ka filluar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me vende të ndryshme në Evropë për përfunduar këtu në Kosovë. She's explaining that earlier she mentioned that Up with People started their tour from the US, and now it's in Kosovo. Can you explain more about the tour and how does that work for Up with People, and of course the next tour and everything else? Yeah. So one tour of Up with People lasts for about 5 to 6 months. We always start in the US, in Denver, in Colorado, where we learn our big show, we get to know each other and about our different cultures. Then we go to a few cities in the US, Mexico, and a few cities in Europe. So now we're here in Kosovo. That started a few years ago with a man who works for an organization called New Day Impact in the Netherlands, and he
his foundation builds houses here in Kosovo, and he met with a few people, and together they started discussing the possibility of bringing Up With People to Kosovo, and then they started meeting with people here in Kosovo. They met with different people from Rotary clubs and from other businesses and foundations and municipalities and ministries all over the country to start building relationships to see how we could bring our organization to the country and what the country needed, like how was Up With People needed in Kosovo, because our goal is not only go to a country and decide what we do, we always ask the people that live there, how can we help? We're 100 young people, what do you need? Because we're interested in helping. That's good. Yeah. Okay, again? Up With People këtë semester ka filluar prej SHBA-ve, ka vazhdu kanë qenë 5 javë në SHBA, ku aty edhe bëhet edhe njoftimi mes pjesëmarrësve të kastit apo të grupit, edhe shkëmbehet ajo kultura mes këtyre. Kanë vazhdu në Meksik për 4 javë, në qytete të ndryshme të Meksikës, ka vazhdu në Evropë për 4 javë, edhe tash është që 2 javë do të qëndroj për 2 javë në Kosovë. Është vendi fundit që vizitojnë, edhe në Kosovë mënyra qysh Up With People ka në Kosovë është bë përmes njërit prej antarëve të bordit, i cili ka dhe fondacionin e vetë New Day Impact, zotëri Paul DeLong. Ai para 2 vjetësh ka ndërtuar disa shtëpi në Kosovë, edhe ka qenë në përbiseda me autoritetet lokale, qendrore, me organizata të ndryshme, klube rotariane, që qysh me pru Up With People në Kosovë dhe me e shtu ndështë ndikimin Up With People në komunitetin kosovar. Dhe normal që puna këtyre nuk është vetëm me bu çka do që këta duajnë në Kosovë, mirë po në bashkëpunim me komunitetin, bashkë me komunitetin, me arrit me shtu pozitivitetin në komunitet. Geta, thash në fillim që ju jeni bashkë organizatore për Kosovë. E përmendëm që këta të rinë kanë qëndruar në qytetin e Gjakovës. Më intereson të di si ka shkuar gjithë kjo javë, kanë qëndruar disa ditë, kanë qenë secili prej tyre janë shëndruar në një lloj antari të familjeve gjakovare të cilët i kanë vërpritur. Të flasim pak për këtë. Po, kosti Up With People po qëndron në Gjakovë prej datës 22 maj dhe do të qëndroj deri me datën 6 qershor. Do të thotë 2 javë të plota janë qëndrojnë në Kosovë. Përveç Gjakovës dhe përveç performancës që këta e shfaqin si shenjë falënderimi për mikpritjen e komunitetit, për shkak se i gjithë kasti qëndron në familje mikpritëse, një koqire, do të thotë se cili shkon apo 2-3 persona shkojnë në familje, qëndrojnë atje, në mënyrë që dhe ky shkëmbim ndërkulturor mes kastit Up With People dhe komunitetit lokal të bëhet. Kështu, në Gjakovë, përveç performancës, këta kanë bajt 2 performanca në Gjakovë, bëhen edhe aktivitete me komunitetin për komunitetin. Për shembull, në Gjakovë kanë pas aktivitet me kryqin e kuq të Kosovës, Degan e Gjakovë, ku kanë paluar veshmbathjet apo kanë përgatitur veshmbathjet dhe gjanat ushqimore dhe bashkë me pjesëtarët e kryqit të kuq të Kosovës, Degës në Gjakovë, i kanë shpërndarë në familje të cilat kanë nevojë. Përveç këtyre ka pasur workshope në OJQ në Gjakovë, në Jakova Innovation Center, ka pasur workshope edhe për rolin e femnes në shoqërinë kosovare, ka pasur aktivitete edhe në Prishtinë, dje në mbajt, aktivitete për shembull dje në Prishtinë janë mbjell 105 droj, bashkë me ministren Reshitaj dhe me drejtorin ekzekutiv të kësaj organizate, dhe secili prej antarëve të kastit Up With People e ka mbjell nga një pemë në parkun memorial në Velani, në varezat e dëshmorëve dhe varrin e presidentit Rugova. Do të thotë i gjithë shtegu është mbuluar me pemë të cilat i kanë ndërtuar vetë kasti Up With People. Do doja të flasim pak me Klum për qëndrimin që kanë pasur në Gjakovë, për shtypjet, kishin një mendim të tillë për Kosovën kur erdhën. Më intereson të di pak kjo pjesë. Okay, so how do you like Kosovo, or are you staying in Gjakova now in Pristina, because you can see that too, and how are your impressions? What you expected before you came here? So I come from Switzerland, and I grew up with friends and surrounded by also other families from Kosovo. And what I expected, because that's what I experienced at home, I know that there are people here are very family oriented, but also very much community oriented. So I expected to be very
welcome by the people here. I knew I was going to have a host family. I was very excited, and my host family is great. My host brother always takes me everywhere, and we just meet his friends. And then my host parents are also, we're trying to understand each other, also with English, with Google Translate, and just with the food. They're very they want to show me what the traditional food is. They always make sure they want to know if I like it. Like how it is different from Switzerland. So yeah, it's just very, I expected to be very welcome, and I was very welcome, so it's great. But then there are so many things I didn't really know, like I had never been here, so it's new. It's awesome that when we go out as a group, people are interested. They ask us, they come up to us, they ask us questions, because we're so many people from so many places. They're interested, they're curious, so they ask about us, and then it's easy for us to also ask about them. Yes. So it's a very interesting cultural exchange that we have. Okay, Kate? Chloe po përshkruan që ne që vjen prej Zvicrës, kjo pak a shumë e ka pas një ide se qysh ka me qenë mikpritja e kosovarëve ndaj shtetasve të huaj, dhe është pasionu, pa marrë parasysh që veç e ka ditë që jemi paka shumë si vend, që një jemi për mikpritje, në rrath parë jemi shumë familjar, të orientum shumë ka familja, mi po dhe ka komuniteti, ka shoqënia jonë. Për ndryshe, i përshkruan disa momente ku gjatë gjithë kohës del me vllaun mikpritës, në familjen mikpritëse në cilën Chloe gjendet, edhe që e gjithë shoqënia, do të thotë, gjatë gjithë kohës dalin me shoqëni, dhe kjo është edhe një mënyrë e shkëmbimit kulturor në mes tyre. Edhe përmes ushqimit, e përmendi që e pëlqen edhe ushqimin, edhe që ky është një shkëmbim i mirë kulturor që t'i dim traditat. Edhe pse e ka prit gjithë këto, mirë po është pasionuar edhe me gjëra tjera të cilat i ka mësu gjatë qëndrimit kësaj në Kosovë. Ishte bukur edhe ajo pjesa kur thoshte që me anëtarë tjerë të familjes, ata që nuk dinin anglisht, kanë komunikuar me Google Translate. Shumë e bukur kjo. Mirë, nesër në kryeqytet, në sheshin kryesor, do t'jepet premiera për publikun e shfaqjes Up With People. Më intereson të di pak rrëfimi, çfarë në fakt përmban kjo shfaqje, çka do të ketë aty? Mundesh të na jepësh detaje sepse jeni bashkë organizator. Nëna Terez në ora 20 jepet shfaqja Up With People në Prishtinë për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të jenë dëshmitar të kësaj performance. Është pak a shumë një performance musical, e cila është fantastike. Unë e kam pa vetë edhe jam pasionu edhe sa prap më vjen me pa edhe më nxjem të e prit me pa prap me qenë dëshmitar e kësaj performance, kështu që mendoj që do të pritet mirë, ka publicitet, vetë se jemi të përgatit, në shesh po përgatitet vetë se skena, kështu që janë të gjithë këtun, është pa bileta, është free show, kështu që jemi të mirë se ardhur, është diçka shumë e bukur. Janë student, të gjithë student për i vendeve të ndryshme të botës që japin një performance për neve, edhe me të vërtet, kur përfundon shfaqja, secili do të ndjej veten që është shumë pozitive dhe dën me bëu diçka për komunitetin. Domethënë dën me qenë vetë ambasadori vetvetes ndaj komunitetit me komunitetin bashkë. E qartë. Për fund, do doja që Chloe na thoshte çfarë pas këtij projekti, çfarë mendon organizata Up With People, ka në plan ndonjë projekt tjetër të këtij lloji apo me kaq përfundon ky projekt dhe ndoshta do të rinis diçka krejtësisht tjetër? Në fakt po ndërhy, Up With People e ka këto që për çdo semestër e vazhdojnë, do të thotë njëjtën. Çdo semestri tjetër do të fillojnë korrik, edhe do të jetë një grup tjetër i Up With People, do të thotë i mbi 100 pjesëmarrës tjerë. Kështu që unë po e pyes për Up With People çka për Kosovën, tash e tutje. So Chloe, what's next? Now you're in Kosovo, and what's next? Are you coming back or... Yeah. What does Up With People plan for Kosovo? So for now, Kosovo is the last stop of this tour, of this 6-month tour. Then after Kosovo, we're going to give all of our energy, and then we're going to take a break for a month in the summer, and then
In July, we start a new semester with a new group of people. We're going to new places. And I'm sure that the people who put together this first visit to Kosovo will keep talking to see how we can bring Up With People back here in the future, because I think everyone had a great time, whether it's us as a group or the community in Jakova and Pristina. So I'm sure there will be some more discussions about how we can do this again. Pra, grupi, do të thotë ky grup përfundon tash, kurse në korrekt fillon grupi tjetër, mirë, po ideja është që Up With People të kthehet sërish në Kosovë. Në ndonjë semestër tjetër, vitin tjetër apo pas 2 vitesh. Po që nuk ka diçka konkrete. Jo, se tash i përgatisin. Edhe Kloje përshkruan që faktikisht janë shumë të kënaqur me mikpritjen edhe gjatë qëndrimit tyre në Kosovë, kështu që me nxjespresin që me pas me qenë prap në plan program Kosova, edhe të vinë edhe të kënaqen edhe pjesëtarë tjerë të grupit. Ishte bukur që pa marrë parasysh ku këta do të shkojnë, do të flasin për ato se si kanë kaluar në Kosovë. Kloje, thank you very much for being here. Thank you for I really appreciate it. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Geta, faleminderit shumë edhe prej teje që bëre një punë mrekullueshme të përkthyesës. Faleminderit shumë. Mirë, po i ftojmë gjithë miqtanë, ata që po na ndjekin, që nesër, duke filluar nga ora 19, nëse 20, po, nga ora 20 të jenë në sheshin e kryeqytetit dhe të shohin një performancë vërtet bukur të një numri të madh të rinjve nga 18 vende të botës, dhe pse jo, siç e tha edhe Genta dhe Chloe, në një farë mënyre të mendoni 2 herë që edhe ju të veprani diçka për shoqërinë, për ambientin, për familjen, pjesë e cilës ju jeni. Është koha për miqtan, për antarët e familjes sonë të madhe të kompanisë mediale 21 Media. Pakës marketing, njerëz të cilët besojnë në ekranin tonë, është koha për ta tani.